Lufta do të përfundoj vetëm kur Ukraina të dorëzoj armët. Ka qënë kë ultimatumi zë dhënësit të Kremlini Dimitri Peskov të martën, i cili thotë se ofensiva në Ukrajin nuk merë fund, për e që kosta Kjevi nuk dorëzohet. Zë dhënësi qeverisë rusë ka bërë thirë e autoriteteve Ukrajina se që të urdhërojnë ushtrin të dorëzoj armët brënda ditës. Êshtë nevojshme që njësit nacionaliste të urdhërojnë të dorëzojnë armët sa më shpejt, pa Peskov duke shtuar se Kjevi duhet të përmbush listën e kërkesave të dorëzuar nga Moska. A i tha po ashtu se operacionit special ushtarak në Ukrajinë po ecën si pas planit dhe se po i arrin të gjitha qëllimet e ti. Por nga ana tjetër, presidenti i Ukrajinës Volodymyr Zelensky ka bërë të qartë se trupat e vendit të tij nuk do të dorëzohen derisa ta fitojnë këtë luftë. Duke folur në samitin e 7 vendeve më të industrializuara në botë të hënën, ai parashikoi megjithatë se lufta e Rusisë në Ukrainë do të përfundojë përpara se të nisë dimri. Zelensky ka thënë se moti në këtë periudhë do ta bënte më të vështirë luftën në fush betejë, dhe ka bërë thirrje liderëve të G7-s që të bëjnë maksimumin për të dhënë fund luftës përpara fundit të vitit, duke pajisur Ukrainën me armatime nga më modernet.